أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شرا لهم، سيطوقون بما بخلوا يوم القيامة. صدق الله العظيم. تندرور جمط Allahu t'i takon faleminderimi edhe lavdrimi edhe vetëm ati, as kujt tjetër. Përshëndetjet tona më të ngrohta të ditës gjumore dhe ditave tjera, përshëndetjet më të sinqerta dhe më të dashura i dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, familjes ati, burrave që pasuan dhe luftuan në rrugën e shenjtë Allahu xhalla xhelaluhu deri më sot. Qish në fillim të pjesës së ligjëratave tona të sodit, e lusim Allahu xhalla xhelaluhu që namazin e xumës kabul të ban, e lusim Allahu që gjemtë tonë të veshur në detyrën e ative të ndihmon, ato që janë të zhveshur në hallin e ative të ndihmon. Të nderuar xhamat xhamie, të ndëruar të ri edhe ju ma pleq, muslimanët anë e kant botës po i përjetojnë momentet materanat të jetës për diçmërijës atyra. Në përgjithsi populli jonë në veçanti, unë nuk e kam fjallën për qeshtjen e anës informative, se që ka pëndonë për shkak se jemi të qartë dhe motë të vërtetuar falë se populata më mirë se na po e dinë që ka pëndonë. Po ne mendojmë se obligim shumë të gjallë kemi me informu popullin dhe gjematin tonë para gjë që atë nuk e dinë. Jo, nuk e dinë se janë aty, po ato janë në te edhe se din. Janë këto qeshtje të cilët në ishqelojmë në kursin e gjamis, me besim shumë të falë se janë dhirëse nga krizat e mrenshme të njeriut. A i jeton në mesin e krizës e piqendrën e krizës e ka në zemrën e vetë, edhe a i faktikisht jeton, mendon edhe i bindu sa ashtu jetu me një kalam mirë të rrëthuar. Mirë të rrëthuar nga stunit që a i paramendon, a i nuk e dinë se faktikisht është duke jetu në mesin apo në qendrën e koridoreve të shkujës prej të cilës vunë sot, ndoshta eventualisht në esër, do të vunë edhe ma shumë duke menduaj se ashtu nejt i mbrojtën mas një muri. Inderuar i gjemot, sot do t'i cekim në disa ajetet Allah Gjellë Gjelaluhu edhe disa hadiset Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ngush me kohën tonë normal, sa për më tonë aqë, në linë me një smundje prej smundjeve shpirtnore të njerëzis edhe në përgjithsi dhe tonën në veçanti. Ashtë smundja e cila në Kur'an e ka emrin smundja e kopratis, a fa fjala kopratis tani ashtë balë për balë në të kundër të me bujarim. Të dit këtë termine popullin jonë në gjuhën e hujë i din ma mirë se në gjuhën tonë, se shumë punë në gjuhën e hujë i din ma mirë. Njënja ka emrin gjimartë, e qëtëra ka emnin Bahil.
Bëkhin e Abinak me koprasin kurse gjimertë me bujarit. Pra tash me këto di fjale dini se përka, përka është fjale, për shka flitët. Allahu në Kurani Kerim, Bismillahirrahmanirrahim, ka thonë, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ أَنَّهُ شَرَّ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ فَيُطَوَّقُونَ بِمَا بَخِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Po fillojmë tash me ligjërat e rëtonit që është një himje. Ata që kanë mund me ndalë vetë vetën në pikë vështrimin e ajeteve, do tënë janë të vështruar nga ajetet e Allahu Gjellë Gjellë, uhu Gjellë Shanu, edhe kanë mund me artër të konkluza se mundesh me i put me listën e njerëzve dërë mledhët, mundesh me i put me listën e njerëzve që kanë dorën e shtrenguar edhe kanë vetu se janë këtu ose kanë nevoj me ju tregu se janë ati, duhet shpejt e shpejt në ambulantën e shërimit, duhet urgent në kërën e ambulantës e shërimit me u shëru prej saj smundje. Situata aktuale e popullit ton don me i hip njerëzit me këtë karotë të ambulantës të shërimit të smundjeve shpirtnore, edhe urgent me i qutë ndime e shpejt. Urgent, ata që posedojnë diçka, edhe ate që posedojnë nuk e kanë vune tavolinën e shërbimit të momentit. Ata që posedojnë, kja është vetëm gjysmë definicionit, ta është me plëcojnë pra. Ata njerës që edhe mo, edhe në këtë moment, pasurin që e posedojnë, nuk e kanë vune tavolinën e shërbimit të momentit, janë ato kopratët, janë ato behilat pra. Ndështë ta nëse gjëmatë i orë, ashtë i informun valë se bëkhila është ai që fukaras nuk i apë të dera, ajo është bëkhil. Ndështë ta bëkhila është ai që nuk i apë atë zëqatin, është bëkhil. Ai që nuk i apë fitrat, është bëkhil. E vërteta, ta është i unë flasë për qëra terme, ta është i unë flasë për qëra koncepte, ta është i unë flasë për konceptin e sotit ora 12. Ata njerës të cilët posedojnë një gjë, edhe nuk e kanë vunë tavolinën e shërbimit të momentit, ata janë kopratët. Ama këto janë koprata me këtë modhe shtipit. Unë mendoj se ki definicion i ban njerëzve të amërë. Me këtë modhe shtipit. Allahu Gjellë Gjellë Alur, Kuran i Kerim ka thonë, mos të mendojnë, eventualisht me logari, mos të adhen lapsi me logarijës njerëzit të cilët e mbyllin dore në moment. Se ajo do t'ju ban dobi ative, ka thonë Kurani Kerim, gjithë shka në këtë moment shkon në damin e tyre, hua sharran lehub, ato ajo shkon në damin e tyre. E thonë në këtë botë, deri këto ajeti s'njegon, se në këtë dunja në ku jemi, në damin e ative shkon. E pastaj ajeti vazhdojnë se s'ka pik, a s'ka presje këtu, në ajet, këto a s'ka pik që ditë, se a s'janë vu di pika pare, këto asë janë vërë tri pika për zbrastin, dhe është do nga jeti pa pike dhe thot. Damin që do ta korni këtu në këtë bot, për dorë shtrengimin e pasurijës që e posedoni, aja është temë krejtësish me vete, mesit e balit dhe ta shifni. Ta është damin qeter dhe cilin të ta shifni mesit e besimit. Kja është qeter dam, ka thonë Allah në Kurani Kerim, se ju të uakune bima abahilu jau me lkejana me pasurit, që i ndalet eventualisht, nuk i dhatë në momentin e duhet, për momentin do t'ju shëndrohen në kanja dhe halka të zjarit gjahenemit me qafën e juaj do t'i bani nesër. Kja është dami nesërit. Pra ju jetoni të ndëruar me zbi damëve të mdaj. Me damën e kësaj bote që ju do t'a shifja ata mesi edhe damën, mesi të balit, mesi të rëndëm. Kurse mesi të mesimit duri t'a shifë në prej tash, damën i cili e spjegoj ajeti tash në fundin, në pjesën e fundit ati. Ju të ndëruar gjemë, duni ta shkullni prej menës një are për gjithmonë fjalin e vjetër, se nës fjalin ka ra shumë plune dhe ka kap drishki i thalë, se kur spjegojnë hoxalarët në gjamia po bëmirësit në përgjithsi, se filan njeri kishtë dhanë këta, e ashtë një fjalin që arkullon në popullin tonë, ajo fjalin ashtë kështu. Po, ato që i kanë, po që ka të bëjmë në që s'kemi, që s'po kemi. Ne jemi në listën e ative që kanë, ne nuk guxojmë asë një arë me pranu dikush me në thonë, se ne jemi në listën e ative që s'kanë. Ne jemi në listën e ative që kanë. S'ka me diskutu këtë temë, pra ato, po ato, pasanikët, bevla, pëthojnë, ato pu kanë për apin, në shka qapin. Masë shumë ti, momentalisht në botë ne kemi.
mas shumë ti prej njerëzve që posedojmë me dhonë këtë botë na jemi. Qka kemi na me dhonë? Qka kemi na me dhonë? Që ta japëm me njëherë. Na kemi me dhonë neve. Edhe mendoj se na neve kemi shumë me dhonë. Unë jam shtu i bindun. Na neve kemi shumë me dhonë. Për shkak se na neve posedojmë me dhonë, i posedojmë pasunit e dhanjës, a këta duhet të japëm sa ma shpejt. Këta duhet të japëm sa ma shpejt. Na kemi një batani, duhet me dhonë. Na kemi një pëstëqit vogël, duhet me dhonë. Na kemi një lëkur, ata duhet me dhonë. Kemi një lëkur, faktikisht e posedojmë na një lëkur, duhet me dhonë që njerëzit ulen në te edhe të pëshojt, mos nërëzin ato në esër. Mos nërëzin ato në esër. Ajo lëkur ajon i mbunon ato njerëzit që kanë halë. I mbunon e ato e një në vetën komod në esër. Të ndëruar gjemot, të ndëruar vlazër, të ndëruar pleç, të ndëruar të ri. Në përmëdhon neve duhet me qenë bujar, se jashtë taksoj fjale që të hije edhe qëra shkrenja me se në gjojmë, njëzve me avdo me dije. Në kemi një cëp duke me dhonë, në kemi një letër me dhonë nëse dojmë me dhonë me shkrujt dikush në ta. Në kemi me dhonë shmës, pra duhet mos të ambilin dorën. Duhet mos të ambilin dorën. Kemi forë javët që kaluan në lidhje me hapjen e derës disa fjallë. Kemi forë në lidhje me hapjen e derës njëzve që kanë halët, vëzrit e tonë që kanë halët, me auqajt halët e tyre, edhe kemi bërë disa biseda, pak të rëndëmta, pak jo të rëndëmta, edhe atë e mendoj unë edhe jam i bindu në thellë, serinia jonë edhe zëtë shpite tonë e kanë kapë me sinceritet më të thellë. Dëshira jonë ashtë aktiviteti të vazhdon. Aktiviteti të vazhdon për shkak se problemi është duke vazhduar. Pra me problemin të vazhdon edhe aktiviteti. Aktiviteti i gjithanshëm. Aktiviteti i gjithmundshëm. Aktiviteti në të nërë aktivitet din me bo vetëm bujarët. Vetëm bujarët. Nuhud. Rasullullah sallallahu alaihi wasallam doli me 700 burra. Edhe një rast prej rastëve që ndodhi prej fenomenave të ralla, që ju ka hije me ndodhë njërzve që jetojnë me pegamerën a.s. së bashko, ato din mi bo këto pun, edhe din me i bo djemët e një popullit e cilët masini e pashin vedve e konsiderojnë vatën me besim të thalë se janë të ati umeti, janë të thaj shëqrije, janë të thaj shëqate, humanitare. Një gjallë, një 15 vetë me shoqin e vetë, ka morë pjesë në rashtat e burave të Uhudit 700, edhe Rasullullah sallallahu alaihi wasallam radhiti me i patë për herën e fundit, para se të mirët aksioni humanitar, pa ti edhe ti me dalë për reshti. I ndirë atë di jashtë. Falë pëse a Rasullullah fa me shku në shpi se jenit vëgëllë. Ta ju di jenit vëgëllë. A ti të parit kër i thajt, dilë shkon shpithi e i vogël, shë që ati janë ngrejt me e dgjistave me u tregu se ashtë i madhë. Se nëse nuk ngrejt me e dgjistave me u boj madhë me burrat, në që të me bu? Mos njëmi e 500 viteve njënë të popëllit tonë, unë i frasë historianët me emanat që shkrujt. Jo historianat radela të zilet të shkrujnë historien që shkanë qef ato historia me qenë. Po duhet të shkrujnë historien si ashtë ajo, se populli jonë po e kryon historien. Inshallah nuk ndodhë moqi qërë këti populli që shkrujnë në numrin një. Në numrin di, inshallah nuk ndodhë që njërës të tonë që shkrujnë historien, të shkrujnë historien se pas dëshirave që shkanë pas qef ato me qenë, si që kanë dhe zëri tash. Po të shkrujnë me emanet, se mas nimi e 500 vetëve, edhe gjemët e tonë për zgatën me e të gjishtave. Edhe gjemët e tonë për zgatën me e të gjishtave. 15 vjeqari e banë 12 vjeqari në shpinë prej shtrazës dhe rinë slëpqarë. A i që i ka 15 vjetë e banë në shpinë atë që i ka 12 vjetë. E vjenë këtu 11 kilometra në shpinë për e lëshu fare, e lëshën të parën harën këtu në këtu mrenda. A i që i e banë atë i ka kejtë 15 kilogramë, a i në shpinë gjallë dhe.
ai në shpinë 60, pra matematika, dhe dhe dhe, vetëm në matematikë bojnë 4, kur thëmë shumë lonë qera, dhe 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 bojnë 8, bojnë 10, bojnë 15, dhe dhe bojnë 25, në disa lonë qera, kur thë ato në matematikë bojnë dhe 15, edhe u kri. Pra në shumita, në shumë rafshe, të jetës të kësaj bote, numrat nuk kanë pesh, se pun të bon pa numra. Tha pse, ja Rasulullah për në zërë për veshti, tha ju i një të voglë, qëko një shpi? Tha ja Rasulullah, ti për, tha, mësi qaj ti njërë të më falni, mësi që njërë një qaj, falni të hinë pra, tha shë që i vetë. Këta që e futë tash edhe i dhave një leje a Rasulullah me hinë rasht me të rëdhu me une urdzajta që e kam shëfsh pëllimet tha mundje, une urdzajta a të tha urdhoni pra i qiti para 700 burave luftarak të mëdhaj edhe i qoj me urok ato me veti me të mërtet a i që tha une urdzaj ata me të mërtet urdzaj tha hini të ditë pra tha hini të ditë o të nderuar të ri, hini të dit. Hini të dit se faktikisht nuk ka të vogli të na. Ashtë vërtetu, mo, se të na s'ka të vogli, të na janë qëtë mëdoj. Pse të na s'ka të vogli, se përshkak se s'ka musliman të vogl. Nuk e zison musliman të vogl. Edhe kër jam thamë këta, më spraken mo kërkush se s'ka met. Më spraken kërkush se disa plune në jakën e këmishës duhet pikin post pa tjetër. Ato duen pikin për e s'pa qëtër. Shqiptartë ma edhe shqiptartë vogël ka, egziston. Shqiptartë ma edhe shqiptartë vogël egziston. Egziston se une s'ka mundësi me shqelu jashtë të gjamiës, një mi argumente edhe një argument mund me avunan se egziston shqiptari e malë dhe shqiptari vogël. Po muslimant vogël edhe muslimant malë nuk egziston, për shkak se ka vetëm muslimant mëdhaj. Mu për këta. Ko vetë musliman të mëdhaj. Për atë, hini të ditë në rështë. Hini se rështë ashtë të ahi më i bukur ku matë njërzit. Rështë ashtë të ahi më i bukur ku matë njërzit. Nuk për këta, Allahu gëllë gjelalu u edhe në shalu, e boni që namazin të falin me rështë. Ajë nuk në lejën në u falë për rështë. E bon namazin me reshta, edhe ata me reshta të drejtuar, në drejton e reshtin, me reshta të drejtuar. Allahu Gjellë Gjellaluhu thanë kuran i kerim, wa gjaa rabbuka, wal malaku, fatësën, fatësa, fa Allahu ditën e kiametit, isjel me lajket, e mëshirës qofshin, apo dënimeve qofshin, që i rathoj njëzit ditën e kiametit, fa ato me lajke janë në reshta. Jo për reshta. Ato janë me lajke të rështuara. Në luftën e Bedrit, Allahu i tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i ulën qet edhe peshon të ran në vendin ku ishte i ulën, i ngrejti duart edhe tha, Allahumma nasraka alladhi wa'adtani bihi, tha Zot i dashur, ndihmën që ma ke premtu, tash e ka kohën. Kështu thaj, ndihmën që ma ke premtu, tash e ka kohën, se i kam 314 bura me 70 deve dhe diku aj në luft me balë për balë me e bagjelin, kurse anë miku jem i ka 950 gjem 700 deve 200 ku aj edhe 950 jelej ka lufte 1000 shpata edhe 300 e kustur shpata i ka rezerv tha me këto njërës kam pun i tha aj nëfra këllëdhi ju atëni bihi tha unë nuk pëgohëm ko prat e më finrej dur pra ndimen që ma ke premtu. Allahu Gjellë Gjellaluhu wa Gjellë Shalu, këto janë gjena që njëriju i jonë tash momentalisht nuk ka kohë me vu veshin me i kuptu përshka këta i mështetët me gjona që ka i shef me si se pluni materializmit edhe ma nuk e ka leshu popullin tonë prej skejti. Tha Allahu Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në qadrën e ti ja që i Gjibrilin urgjent në mënirën e vetë që shi qonë aj urgjent gjonat tha ja Muhammed Allahum ka që me të thonë, a i kënë nimi ushtarë të qëllit bëllë. Tha i kënë nimi ushtarë prej qëllit bëllë në razëtu. Arën ata nimi ushtarë, po kanar rashtë, kanar të rashtuar.
ka fillu ajo që u deshtet fillon ditën e Bedrit. Mas disa momenteve, mas vetëm disa momente, ardhë Gjibrili prap, thaja Muhammed, edhe 4.000, edhe 4.000, 5.000, 5.000, 314 burra që i ka lindë nëna, edhe 5.000 ushtarë që i ka kriju Allahu Gjellë Gjellalu me madhlinë ati, me fuqinë ati, të modelit vetë ati, me armatim prej qeli, me të armatosën prej qeli, kjo nuk është politikë. Se hoxha juve është maj depolitizumi njeri në bot, i cili ka lemru voti se jo politikën që e donë apo e simpatizën, e urejë. Unë e urej politikën, edhe i urej politikanët, nuk i du, faktikisht nuk i du, së më një vemër shpejt. Sinë s'kanë një halop, që të rritash halop s'kanë një. Se mo, jo vetë me umor me politikë, po kja është histori hinore, që prej qëllë a shkru me lapë qëllor në tokë. Për 5.000 ushtarë, të rashtuar, të rashtuar. Anë miku tha vetë, ma si shkojnë makke tha, la vitem, ja heki njoni kokën në bedër, po unë se pash, unë e pash kokë ato i ra, pa se pash atë qetrin. Simbolet i kishin me lajke të bardhë, të këtë falnit kuqë në kokë, kurse muslimanët i kishin të bardhë, simbolet. Pra sa shmeran fiku shumë disë sa, mos i ngullë runën ati ku s'ka shumë pesh, e me ubo qik me ubo në bitarte, vetëm kështu duhet se tashti ti ekipa gjartëmin me dikrena me një vend të ullëm, edhe ekipa në krajnë e njënit prom shtrim për toke pa gjartëmin me dikrena, nësë shashtrisë, nësë ubo beti Allah, Allah mo, ubo, më nëqurov, trazon nga gjumi, se vetëm një simbol në botë e mban tokën, një simbol në botë e mban qiellin, një simbol në botë e mban shka ka në tokën e në qiellin, kejt në natë simbol ashtu me, ti mos e shashtris me dalë, korner, hiq pat rat dikush, hiq pat shëtirat dikush, mas gollit me dalë me jetu agje, mos e bani qmendur, se në njën, e kjo botë me shka ka rrinë në një simbol, aji simboli ashtë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, edhe aji si ka fajet që ti ke umë, po i ke ti fajet që i e largu prej ati jetu me i vlarë, se aji si ka fajet, aja shi gjau, aja shi gjau, Allahu Gjelle Gjelalu ushtarë të vetë, aji ka rrath këti simboli, po s'po shkon kërkush me i lipë, nuk përshkon kërkush me i lip fare, nuk e ka trus kërkush zile në Allah o Gjellë Gjellalu me i thonë, o Zot, këto qoj se në këtu jemi, nuk për i lip, ato janë. O, ti s'pa i donë. Ti s'pa i donë se ti e ki bo menë në qikë, ti po thunë unë. Që di e mora është interesant. I zot i shpijes, me në gjes, nuk shkon në fush me zhverë, se aja i zot i shpijes, aja i duhet me kri. Po i mlëzë gjemët, edhe ka dëshirë t'i ketë punëtor, ka dëshirë t'i ketë zotët, ka dëshirë që ato të qohën para atibile, kur qohë t'aj gjimë sa punës që t'bë, edhe aj ka i hare kur bjen në krizë, ashtë fenomen, dhe në ku i shi e lip një argatë. Interesanta, a ma shlën gjallin sot, ta shumbi kjo, po humbën kejtë vlerat, nuk ka humbë vetëm kjo, po vishin të shpija, në thershin të dera, as ma shlën një argatë soda. Ske ki gjalli që të shpij këti, nuk ka. Po, ki zot i shpijes, nuk ish koprat. Kim thejke mu e shkon një moj filonit se shpijen për prishke, i thejke ati shkon një moj filonit e kish me atara në gjysëm, e shkojshmi na, a dit që shkojshmi në shpijen e qetrit me punu, di shka ma me vullnet se në rëntor në avdok kese po duhet. Ashtu në avdok këneve, ma në smrabi, ma në fund, ma në fund, gjithë ditën me shati, ju bak e lafi një zerë dhe s'na kësham. Edhe me apetete hajshme ata, me apetete kemi pasongër, me qef, në këshamu kapsh me urmurzu, që kemi punu kolektiv të njoni, jo kolektiv, a kolektivin po atë, atë qka e kam unë për qëllim. Kanë hum vlerat, baba karan halë gjemë si akrim kejtë punën, qërë pëllajmërejnë se në mujë marë me të aprishpje në vetër, a i vëzë njëzë, po ka dalë të ta, shka kje, kuj e kompliku, kuj ke... Kuj ke tela, ta i ken rima jashtë, qka ke, qfar, qfar, madein, shka je? Madein, kush je ti? O i dashur, unë jam shumë i vetë dishëm se me kuptu bëkhin lëkin, ashtë vështirë. Me kuptu bëkhin lëkin, ashtë vështirë. Bëkhin, me konë, ashtë vështirë.
Athe që unë tham që një dhe pare lindër gjamiës e si jepë ti ato atër e kjetë qarë se aja është modeli maj ullët, aja nivelli maj ullët, aja modeli maj rëndom të atër e kuptonë. Po inshallah unë së pojnë lusë Allah unë që ti ta kuptosh me njëherë, po unë pojnë lusë Allah unë që ti ta qenë është dritarën me kuptu. Edhe e ke bëllë muën paguët si ta kishë hapë dritarën me kuptu. Unë e kam të qartë se dritarja e njeriu ton është diktonizu me mirë, edhe unë ka po flasë, a janë të mpa mirë ku po foli, ama gjomi shurë. Ta shte ajë për shefë se po foli jashtë, ama mrena gjomi shurë, nuk është duke e ndëgju zoni mirë. Jam i lumë tërë nëse veç e arrit me qelë dritarën që zonit mirë. Jam i lumë tërë. Se në shala dhe me e thëmë nuk jetë mbyllë. Ashtë sukses. Ashtë arritje. الذين يبخلون ويأمرون بالناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله كاتيجوريا تشتر قران الكريم يا افرا نيرزيس منشورين ذات اذا يترهق مريك ذات قرانوره هي نوره تبوكر ندوبين اتيوه فين دو فين كبرات نوك يابين باسونين پر حالت نيرزوه ين دو Tha janë një grupë qëtër, këta janë jofëmi, janë një grupë qëtër, kura një kerimi shkonë të rinë detalin më të imë. Tha, u a indalojnë edhe qertë më smedhonë. Kategori qëtër, vetë jo, unë jo, po edhe ti jo. Ku janë këto? Këto janë mërënda në popull. Këto janë mërënda në popull. A i njeni që se ka ndërmen me afru një mundësi prej mundësive, i spjegon ati qëtërit filozofi, i thëtë, jo, po këta s'pe e meritojnë shumë. Ti je në zorë se ato a meritojnë, nësë meritojnë edhe unë. Ti je a ishte afrën. Ti si je në zorë, ti nuk je në zorë a meritojnë edhe unë. Na duhet me afru. Na duhet me afru. Edhe duhet me afru në dimën e defekten e të njërëzme nëse kanë defekte se na patas jemi. Të vedishëm se ka defekte. Të vedishëm. Nga defektet për shembullë. Që ta është vlenë për mësafirët nëse në kemi dojta me thonë. Ashtë jonë regullë që një qikët venë prej Prishtine, e ikun prej halën e të cilët halët të gjithë i kemi të njofshëm, edhe ajo halat në gjithët edhe të hakën e pantonët ngushta, më të ngushta të kama, në përqitet me kërku një atmosferë prej atmosferëve, të cilët atmosfera sjenë prej sjenëve të ti populli, kjo sa është në regullë. Edhe në këta asemi në formën e këshilave se neve në intereson që i pari njëri dhe i mrami njëri jonin jetë nëse azat e regullave. Se azabi dënimi Allahu si të zbrese, që ka mu bajke? Si të zbrese a i po përfshike, apo? Edhe të mirin, edhe të keqin. A ke të qartë i dashur ti se dënimi Allahu të përfshin edhe të mirin kër dhene? Që për të spjegojmë pra në mënirë më të thjesht, një arë një hektar, kejt me grunë tha, vetëm një fije mrena e njëmë, edhe një njëmë i futin zjarin ati, a ketë drejta masit gjegët ketë me shku me njëmë qatë njëmën, thasha e njëmë, a e njëmë a ka shku me atë fatëm, u kri. Ne nuk kërkojmë prej njërëz me për një natë me u bo ato që ishtojmë na në terminologi në kursirës gjamiës, e vlija me u bo ato për një natë. Ma të bëdoqmit, jo, nëse kemi këtë qëllim se kjo së mundëm, se gurt e bunarit të shtarën nuk heken me të futme në dorës në fund e në kejt gurt për një arnal. Ato ka një heken. Gurin e parë e të ratë e poshtë. Pra dhe ne, gabimet që i kemi na duhet ka një guri, po duhet të fillojmë ti përmirësojmë në ato. Duhet të fillojmë ti përmirësojmë. Si mundet një gjallë, i cili kalon shtëpim, edhe kalon familjen e vetë, i kalon motrën në rrugën që a i se din cëllin vend ajo ka deportua dhe ku astrehu, nuk e din gruën edhe nanën e vetë në cëllin vend astrehu për shkak të halëve që shpojdim, a i me kap një kertë hapën që pojtoj tash kabriolet ati, edhe kulitha që me të cilin kulitha dhe plejin e që e zima është kabriolet, se ajo është shplu me mantepë, edhe ajo është kabriolet. Dhe kam tashmi hapë zonin muzikës në përkatojnë, në për qiteta gjerë, me unarë të kam të femeve, me u kanë dhuzë se unë i kam një kartë mirë. Ti ke një kartë mirë, po ti ke një mëndë të dobët që i nuk e pasëdon, atë aj që i në këtë bëdë dhashtë më të lojko. Këto janë gabime, këto janë gjëna që duhet përmisohen, a unë tash prapë përfemë,
ne nuk kërkojmë njerëzit me ullë kokën. Edhe këtë duesh me nëndizu. Prej mësafirëve tonë që janë në shtëpite tona, nuk gudzojmë na me asë njerë me aleju vetës me kërku prej ative kokën me ullë. Ato duhet jetojnë në shtëpite tona koklarët. Koklarët për shkak se janë në shtëpinë e vetë. Ato janë në shtëpinë e vetë, koklartë. Aman, jo në atë kuptimin, s'po me intereson shka ka ndodhë. Djemë të shtëpive tona, burat të shtëpive tona. Nuk gëzone asë një are me ndodhë njoni, e me obojnë një muabeti, cili muabeta është vrasës e dhe plagus në ndjenjat e njerëzme. Po duhet të ndahat ajo që posedohet bashkë për gjisëm, edhe ndoshta pak ma shumë se gjisë në mësafirme, për halët që i kanë mrenda me rafshu zemrën, se ajo zemrë rafshuat. Gruja ka thi kambën, ru, gruja ka thi kambën. A i gjali, i cili i mor një 500 persona, edhe i mori kanë 100 mark për krija, a gje 50.000 mark, në këtë ditë dhe rastit, a i në të bën logari për armërin e ati. I ka marrë të pare, do t'i marrë dhe nesë, rëso dhe përgje, po në të bën logari, a i në të bën logari për veti. A i ka obligim me bën logari për veti. Pra pësemi na nuk i kanosi me askuj përshkak se nuk mundemi na me bo asë gjë. Po na bojmë një gjën qëtër. Na thojmë këto. Edhe lutjeve tona që i bojmë këtë qësh gjamije, duhet me ju bojmë shumë kujdes aj që më të gjënë. Se në këtë kursi gjamije thot zot shi po dojmë shi vjen mas dite. Në këtë gjamije bojmë, jo për neve, jo për atër tukë. Jo për atër tonë, për qëtër kanë. Po na i adresën me që shkrujnë, për qëtër kanë bëhët ajo. Na bëjmë, na thojmë të ozëp, qatë që i mori i kanë 100 markë për krije, ati njeri ote dhe i mori 50.000 markë për një nasë darke, edhe i qoj njerëzit me akë për njajtë në kodër, me ju bëhë shumë kilometra, me ju do kative se keni shku largë dhe pak të janë të që a i keni dhonë, për atë njeri nasë bëjmë asë një gjëve. Na thojmë, ozëp, qata ti e për talonë. Kur gjoma të e për nësë bojmë, eqë? Nuk ka nevojmë me thonë, a thonë, shkam bojmë të njëzmë? E tha, fare, ishë. Rahat, rahat jetoje, rahat kjarkulloje, ama në nga zamra, thëjmë, o Allah, që ke thot edhe kalibrin e këti, ti e këti lo. Në thëjmë ma shumë, kaqë. Edhe ajtë a dhije se ku i ja kemi lonë në, a i ka thonë, Kurani Kerim, inna rabbeke labil mirsad, në suratul fajr, në gjuzin 30 në Kurani Kerim, ka thonë, inna rabbeke labil mirsad, o njerëz, nën radarin tem janë këto. A i tërëtut se askerin Serbijës, a i Macedonijës, po e shakë në radar, e duhet me ikë rrugisave, më sa shofë radari, kër i ka morë parët, ka arru se radari, Allah u ta konë të po. Ka arru, anë i shfar radarë, a i nuk ka nimi me një, a i lasë në qinimi me një nuk ashtë, ka thonë, inna rabba ka labil mërësat, ju jeni në radarin tem, e sa larga, së sa afronaj, ka thonë, wa nahnu, akharabu i lejhi min habli lëvarid, ka thonë, unë jam ma afer ati, se ma afer ati, se kida mori që për tjel gjakun prej zemrën në kuk, unë jam ma afer, ka thonë, wa ma akum, e i në ma akuntum, me ju dhe jam këtë jeni, për ata edhe njëherë, po i përësis gjem të këti katuni, ato gjem të ato dhullat gjitë matë mlaj që e sakrifikun vetëm, edhe janë edhe ma në shërbim edhe nesër edhe mas nesër, po edhe një arë po i përësis, mos mashtrojët dë njeni e lbet, mos mashtrojët dë njeni e me malësi notën shejtoni, vjen ati edhe aj e inspiron njeriun, mundohet me inspiron njeriun e me thonaj, këtu së më shafë kur kushtë, kushtë më di këtu, e ti thëmë këti burit a kësaj gruë, sa t'hipësh?
sa t'ja peqaq, jo me zorë, sa t'ji pëshani, mos mashtrojët dhe njeni. Me bo këta, nëse dikuj shejtoni në folë, helbet në mellë dhe në thotë, anë i në është bane, mos dala gjenash me të rrijën ka të mrena. Me të rrijën të në ka të mrena, ka punë qera. Ka punë qera në të bojën të në ka të mrena, mos dala në është. Se duhet të bëhet vetëm në baza vullnetare në emnin Allahut edhe në fash papafat në asnjë emën tjetër. Në asnjë emën tjetër, unë jam konkret, unë s'kam mas shpine fjallë, kejtë shka i kam i kam këtu. Asnjë emën të Kosovës, asnjë emën Shqiptarijës, asnjë emën Shqiptarit, asnjë emën të Bajrakut, për shka këtë jam konkret, nuk kam rezervë, s'jam politikan. Në emnin Allahut, se vetëm në emnin ati krije të rinë skaj. Skaj shmëria është vetëm në një në emnin ati. Këto qerat emna, këto kanë skaj në shkurt, këto kanë skaj. Për mësë me ju lanë unë juve tash me u mendu ma fazë dhe qishka, për arsjeli shembulin qeter pra që ta dini, ata që kanë vdek në emnin e Bajrakut Shqipnijës, i cili ka pas ilin pas kanë shmrena, kush po ngren gjistin për aja 5 minuta kohë me mkaldhu se kish ka besin e njën e këti Bajraku pa ili edhe aja ti Bajrakut me ili, ku kanë shku? E pa ta shurë në pra, njoni po i vendi shka që ti po i hekë për dit, a vdekja është një, e vetëm një është, nuk janë di, vetëm një harë vdisët. Nuk vdisët një harë për atate në mëndë dhe të esti majtë qona besë për këtë qetërën. Ska kështu në gënjohë kërkun, njëherë për gjithmonë të menqurohemi, njëherë për gjithmonë të menqurohemi, të bëhemi të menqur, të bëhemi njërës që dim, njëherë për gjithmonë, e jo njëri me arneve me nga shumë e vdekë për barakën i Jugoslavijës në Shqipë, edhe në vajgjën Sazim, edhe vajgjën në të Maribori, në të Sinë atje, qëtëri pas taj me arme nga shumë e vdekë, përke qëtërin të njëri me 6 konëshe, njëri me 7 konëshe, më në fund, shka vo më në fund. Njëherë për gjithmonë të menqurohemi, të dhime dhe të hekmi për i krije tash. Mos jetojmë në atë mirë ki pozot, për kuptojmë i këna shka pozot, për kërdan për jashtë, a i qëtëri shka të mësoj edhe ajo ati e këti. Allahu Gjelle Gjelaluhu paguar, vetëm një, a i vetëm një paguar, qërtë janë të pa paguar. Se unë kështu ju thëmë se unë nuk du me ju gëni, unë nuk du me ju rejtë. At nëse dikush ndryshe mendon, ai të ka desh, po të ka desh, të ka limu, nuk ka desh, të ka limu, ai të ka thonë se ti ndoshta të ka pasë e qashtu për e donë, po ai që ka të thotë se ti qashtu për e donë, qashtu për të thamë, ai ashtu të rajtë. Ai ashtu të rajtë. I dashur, Rasullullah i thamë një hadis, fa ma kane lirra i di, a jak dhiba kalmahu, fa zgudzon a i që prin një popull me i rajt ata. Kështu tha. Ma kane li rajdi a njek dhiba ka u mehu. Fa zgudzon një prisi një populli me rajt, populli me vetë. Zgudzon me rajt. Në të bëtë qepina? A i se tisë, mëski gale se të paguët. Administrata nën toksore e Allahu Gjelle Gjelaluhu fakturat nuk i ka si tonët. A tja asë me marka? As me franga, as me dolar, as me ari. Atje paguën gjanat ja me gjennetin, ja me gjehnenin. Paguën gjanat si pas besimit që ke pas. Në kënd ke besu, prej atje duesh me u pagu. Atje zot për cëllin bajrak ke luftu ti, për këtë bajrak unë kam luftu. Urdhna a i bajraku a shpëtu si jot. Atje masit dhithet kështu jam gjanat. E unë pra ka që qartë jam, se du shumë që ti prej tashit të adish, se nëse banë kësi defekti, nër tokë në esër, nër tokë të thojnë, për ate që i ke hefë. Unë nëse banë i korë, edhe thëmë, unë do të luftoj për hirtë këti gjartë nëpë, do të në nëvërë kërështi natë natë, pytja e para dhe përgjigja e para, urdhënë për atë gjartë nëpë që ke luftu. Ajë të ajë shko, qka kepë me morë pëjtë ajë, për ata ke luftu. Kështu e më punët. Kështu e më punët. Prapë, po këtha me po thëmë, prej defekteve tëna. Nuk e kam për qëllim me nënshmu kërkanë se na zgudzojmë me nënshmu njërdit. Ato dhata njërdit e nënshmujtë. Ardhe një grua prej vlazrëve tënë me halën rrasinën tënë, të cilën nuk e njo.
po u detiru me dalë prej shpijës që asë trehu, se ajo ardhe me një qenë. Edhe i zotë i shpijës kërkoj që i ki qeni nuk je i dhomë, se nësë kultura e jonë qeni dhomë të na, qeni të na rrimë u borë. A shralit të... Jo të na këtu, të na në Shqiptari, të na ka jemi na. Ajo tha se unë si më stëri e ki me muë e ati ku fle unë, edhe unë du të me dalë. Ta shti urnëni. Urnëni. Ska mundësi me unë nënshmu askush, se si jemi këtu na për me nënshmu njërë, ska mundësi me unë nënshmu, po njerëzit me nënshmujnë vetën. E unë po pisë mëri motër, po të pisë. Po t'i kuru francizove qatë shumë. Po t'i kuru arrite atë kulturë qatë larkë të një gruës që e ka shpijen në njërë e kullës Eiffelit. Po t'i kuru pas ke arrit qatë shumë që ti ta kesh një vila për një vikendit në gjithë me Big Benin. Po nëse se të poni që i më thonë me ajon të Big Benin për e tërika. Në Slupçan, Slupçani, po në Slupçan qeni, të koshi. Në për dje qeni të koshi e ka veni, edhe në Saran dhe këtë me pas të koshi, edhe në Shkodër dhe me pas të koshi, edhe në Tiran qeni dhe me pas të koshi. Po në motër për të asmjegoj një hadith në mënë të Allah Gjellë Gjellalu, me se thje informu me ti edhe ke jetu të Big Beni, a gje njerëzit nuk e njofin kejtë këtë strategjin e këti islamit tonë, këtë të mirat e vlerat, edhe se kula i finit nuk e din, a me dhe të murikines nuk e din këta mirë, po të shpjegoj se i dashuri, ma i madhi njerëzijës, mësuesi ma i madhi njerëzijës ka thonë me gojën e vetë, që asë një gjë e thonën e ati, zgudhën me dalë ndryshet të rëbitë me kiametit, zgudhën, sa shinore, a i tha, i na u ahadikum i dha walega l'kelbu fihi e njëgësilehu seba amarratin i hdahun në biturab fa enën e juaj nëse lipin qeni duni talani 7 her tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi sallam duni talani 7 her tha njënja prej 7 ndë gjën mirë me ka jetu disë du jetu e ndëgju fjalin e nësusit njërzis. Tha ana rasulul insanie, tha unë jam njeriui, unë jam pengamari njerëzis. Tha innama buhistu muallima, tha Allahu më ka qunë mësus. Kështu ka thonë, Allahu më ka qunë mësus. Tha enën e njonit prej juve nëse e lepin qeni me la 7 herë, njonja prej ative me dhe. A banë me pyti shka, që të gjash qera me shka? Që këta e morën nga shket njonën, njonën herë me dhe dhe me la. Që të gjash qera me shka janë asu më kanë të di. Asë një një thash në hadis. Nuk ka thoni dashur i jonë, një në nëhare me dhe, ama ditë nëhare, më gëshkë, s'ka kështo. Asë që ka thonë me kumbër, nuk ka thonë tratë nëhare me papuqe. Po a i tha një në nëhare prej shtatëve me dhe, se në mendën, edhe shpirtin edhe programin hinor që zbriti Allahu në zemrën edhe mendjën e ati si kurse ai ta mëmë kërë dinte se një mjetë pastruës ka me arë, ka me pas emnin faks, ai qëtri ka me pas emnin omo, njoni ka me pas emnin biljana, qëtri sizana, njënja klementina, njënja valentina, njënja kështu, erdhen që shti këm mjetët pastruësit e na. A shja hupi, shka pastron. Hatizja u nërejt, shka pastron. Fatilja, shka pastron u nërejt. Kush arështi? Shtu arë Valentina, Clementina, Skaltrina, Sandrina, Sandra, Pertini, kia, arëdhen të arë Alberti, arë Einstein, arë kia, këtë arëdhen tash, njëtët pastru se ta fajkohë, hëmbën më prej popëllit tonë, se ne po shkojmë me jetu të kula e fëmit, a gjithë të amarem shpijim. Tha njonën me dhe. Doktore Angles, i fakulti i Universitetit të Londrës, a i tha, këtë hadis, këtë fjali, që ka folë Muhammed Mustafa, a i tha, skat, Muhammed, i tha, skat drejt. A i tha, skat drejt, për bonin analizaj. A i dha ative, anë i qenit Londonit, jo qenit katunit tonë, i cili ka hongër pullat e katunit të fiqë e o të plipihegër. A i qenit Londonit, i cili ka libres shëndetit, edhe ka mjekun e posaqëm house art, mjekun shtëpijak për qenet, firhunda, mjekun shtëpijak për kontrolë, ajo dërmet hongër me dëvërtet, dërmet hongër, si të bëhe kopratë, si të bëhe dërlidhën, ajo dërmet hongër,
nëse ti e jap ata amen tavolin, e ke truf në qafë. Si ta truf në qafë, bëhat e butë. Bëhat e butë dhe me thonë shërben mija. Qka shërben, qka ban ajo? Ajo zgjidh problemin ti që e ke. Ajo zgjidh problemin e popullit që i ka ranë ta. Ajo zgjidh problemin e popullit, problemin e vllaut, problemin e njerëzve tonë që i ka ranë ta. Kanë ranë ta dhe na jemi në ta mrenda. O i dashur, o ti që mas shumë ti meriton respekt. Po të bëj një apel të thjesht modest. Këta gjena që i ndëgjon këtu të na, këto në televizor më si prit, këto në radio më si prit, këto në gazetën më si prit, edhe në shkrift gazeta humanitare, këto më si prit. Këto aftal buti, aftal forti, nuk i ka me veti. Si ka me veti, si posebel. Aftal buti, aftal forti. As njoni këto si meriton me veti. Këto si kam as unë. Po unë këto i kam se jam në njën me juve së bashkë, në njën e librët që i ka, në njën e thërë tonë që i posedon këto vlerësime dhe të vlera, këto parime ka që bukura. Ku është defekti? Ku është defekti? Defekti është na sjemi të morali. Na sjemi të morali. Na jemi largu prej stadionit tonë. Na po dojmë me lujtë lojën mas golli. Këta e familjavën që i ka lojtë. Na po dojmë me lujtë lojën, po mas golli po dojmë me lujtë. Nuk luat loja mas gollin në terenin e gjelbër du të me i në katër kanë që në vjet loja nuk luat mas kornerit në dashër, oj dashër loja luat në stadiumin në katër kanë që në mrenda di gollove ati luat po me gjithë gjikacin edhe gjikacat në dimës kështu luat gjikacin kresor i cili duhet me nga baradar sa ma afer faunit tjetë aj, gjikimi ma i miri ati bëhet. Sa ma afer faunit tjetë aj, gjikimi ma i miri ati bëhet, me kush që gjikacat ndihem mos të referojnë prap. Gjikacat ndihemës mos të referojnë prap. Po lojnë kresore kush duhet me bëhet? Duhet me bëhet ato 11 vetë tut. Ato duhet me bëhet. Prejative ketë në varët. Prejative ketë në varët. Ato gjimësën e partë lojës du të midhon gollat që janë bëllë. Gjimësën e partë lojës. Gjimësën e partë lojës 5-0 edhe gjdo gjo është me heme në sësën. Gjimësën e partë. Ato du të me mujtë edhe referin zulumqarë. Edhe ati du të me lojë. Me lojë du të me mujtë edhe referin zulumqarë. Kështu është rendi, nuk përmarujmë në fazë, kështu është rendi. Se për ndryshe male ke njëri që gjikon me drejtë. Male ke. Mos në dalë tash puna. Si që është jasë njërës për mështu e përstrit ato di miskinat ato di herifat që e gjetën të për e gjafët mua ashtu dhe pëdali si po këtë ato di që e gjetën të për e gjafët dhe qënë me avdaj a i gjikatë si mirë o ju krena o ju që i keni të drejta me u krenu me gjemë që i keni nëse ato nuk e humbin drenin nëse ato nuk e humbin lojë nëse ato janë gati me i dhonë 5 trupa në gjysmën e parë. O ju që i keni drejta më u krenu me këto gjem. O ju gjem pra. Mos gabon dhe një. Edhe një herë. Se këtu i kam ment. Mos gabon dhe një me dal në altë. E me firmos historien e katunit para se të hinë më sa firmë katun për të keqë. Deri tash, deri në këtë moment, ora 12:01, për kësa i dite, e keni barë. E keni barë të shkru me shkruja të artit. Mos e ndëpni. Mos e ndëpni. Dëri ta që keni barë, mëse ndotni. Ju qish mundni me ndot ata, nëse ngarkonin shpinë ma shumë se sa vali. Atare ndotni ata, ngarkonin shpinë veç sa vali. Ati ku të shkon të poshë, ati nalnu, vinë qërë. Ati nalnu, ku të shkon mu, ati nalnu, vinë qërë. Po bane mender, edhe bane rëmë respekt. Si kur të rison, nëse ndëgjojmë dhe një defekt, kime mi avë thonë të veshë, mos haroni, se nuk do të pritojnë, kanë ndru konceptër, për ata kemi ndru, se akoj njerit, unë shofë në gjami këtu njerës të u falë, prapë. Unë shofë në gjami të u falë njerës shumë keqë. Unë shofë në gjami gjematin tonë të u falë që i hadë, linjës ka me namazin, këtu haktas, linjës ka me namazin. A të më kanë zhej, që shka linjë me namazin, që kështu dhigja më mirë, që nuk keqë të, që i që i falë që shdo. Të më falë, kësa është në gjami që, kësa të më falë. Kësa është këtu ki? Ama, shqo, hala asmionit se kam gjitë për setre. Bëzën ka dole me lovë jemë. E, dinë ti se këtu ka statuta jo. Qa, i kam dozi, ku në sdoje, kur rrish. A, dinë pëse së përbëj këta, kam drejta. Së përbëj.
se edhe një deg të thap prej një pemës asë njëherë se kam pre prej asaj me maru një kosh, edhe ketë se kam bo një kosh, edhe ketë se kam bo. Po e një këshirë një kupe e baj të thuprat e njoma a gjepë e bojnë të thuprat e njoma, atë të të thuprat e njoma që i kemi mazdite për ditë këtu, a gjepë e bojnë këtë punë. Se këti filozofit, këti filozofit, këti spejamar, që të bojnë? Spejamar me i thonë që e të falë mira, i drejtë për të thotë dhe një harë. Për pa, shtiti e mes kërë me më të zua, unë e halit e finije në kam rrinë. E mu për këta katunarit toni, tha matare, ka dalë se për, ka dalë se matematika këtu funcionon. Që të funcionon matematika, në të lënë vetë një i lindur? Tha unë, tha jam i lindur në 1929. Sa 1929, e këtu matematika funcionon, unë e edhe për fat, hec jam i hup, se në mikë, kjo e po ma shtroni ju gjendërjel për dhe njërë dhe njëki me hodë dhe thëllbë se kja pak, që të do këtë, pika shpina, me të qiqu pika shpina, e bëja shkanë të nëzë me sivet, pika shpina, se në mikë, pa 1929, a din ti halit e fëdhjën të në vetë ka vdekë, jo, valla, e unë e di, që e interesant. Unë e di, alë të finia ka dhek 1936. Ti pra i ke pasa ditë 7 vjetë. A i ke tash ka zonë pra, mu kështu, që e këtu. A i ka zonë ti pra tash. Cëllë i fmi i 7 vetëve në Slupçan din për më le e kupit shumë si tipi alë të finia. Hajde ka zonë tash. A ka të një 7 vetëve në Slupçan që i ilmi në më le e kupit e ka morë? E pësa i thalë të finia se ka morë, ka urnot tash, që shu bo? Ajde vlavë jam i dashur. Po kjo dhe ga fatë, smarohet krosh në pikti. Për qatë s'me prasunë, se smarohet krosh në. A gje pjative thuprave njo, ma po mundohemi me maru një gjo. Pjative nipave dhe mesave ju, po mundohemi me bo një gjo. Se kemi me të vonë, kemi me të vonë shumë. O ju të dashur për mbyllim, me një lutje të sëngjer të Allahut, për të të në lutje kërkojme dhe ju që të soni amin, se fjale amin dhe me thëmë pranoj o Zot. O Allah i jonë, ndihmon a neve. Ndihmën që ja ke zbrit Muhammed Mustafa se qadra pëta lipni. Me në i dhonë pëta lipni o Zot. Po dojmë ne që këto vlazrit që janë në shtëpite tona tanin vetën, se janë mund shtëpijën e vetë dhe ata mund mi disë shtëpijës vetë. Me një lutje që o Zot këto shpejt të këthehen, veç këtu kemi drejta me u lutë Zotin Misafiri me shkunë, këtë rast, se për nërishës ke drejta me thonë Misafiri të o Zot merma këta. Misafiri ka me bujtë të tisë, o Allah, hajde e këma. Vetëm në këtë rast kemi drejta me lutë Zotin që misafirët e tonë shkojnë të shtëpia vetë. E të vizitohemi pastaj na, të vinë për mirë të na, shkojmë na për menejnë me për një kate të këto njerë dhe gjithë. Ta dimë se na kemë lazër edhe inshallah me izin e Zotit, o Zot një gjë të cilën të më falni, s'po e meritojnë, po ana i pa merita aja që e kajnë në liri. S'po e meritojnë na, mësë të zidhë, s'po e meritojnë na. Se s'kemi bërë gjo, apo? Hadi ka zërë, që kemi bërë? S'kemi bërë gjo. O Zotë, që shtu tha një njëri që kishë bërë gjuna pe i djetarëve, tha, unë qështë lësë tije, tha, a i ngarkum me gjuna. Që shtu tha? Qështë lësë tije, i ngarkum me gjuna. E u këthi, tha, e kanë të lësë vështije. Qështu tha? Unë qështë lësë tije, tha, i ngarkum me gjuna, tha, e ka të lusë vështije, tha, kushash rahim i më shirëshëm vështije, tha, pra ti e pra për të lusë, o Zot, na me gjithë qështu që shemi, të ti që tërkunës kemi, ndihme në tëne për ta kërkojnë, namazin e gjumaz kabul, na filet kejt kabul, të dhanat kejt kabul, gjëmatin dërshëm, ju sras për një ndihme me pare sot, mas namazin gjumaz, jo për që të sen, kemi morë buk, kemi ble buk në për duqone, buk të barë kemi ble në për duqone. E tashti, në gjë ku i kemi ble bukt, kemi me paguit, pak. Jo ku shëndu se sa. Njëm, ato kejt janë një në qine pagrop një markë. Qaq? Të më falni, një ndihem simbolike që kemi me të borës pak, po ju si të banin që neve me në metë një dinohë, pjative pare o shtetë me ipni, në ata që punë me shtetë me ju se e bojnë. Për njerëzi që janë malësi, ju qojmë bukative. Po ju lusë për ketë. Edhe mas gjumohë e sotë, mësafirëve, vazhdojnë për mësafirët, mas gjumohë, na do t'i presë me një dilup të ura, pa të më lafë mi pre të domi, po për shka që shumë të arsishme, këtu të ura në gjansin do t'i presë mi, do të mundohemi me da mishin pakalar, në falmi, pakalar, edhe mështë e filozofoni, pakalar, për akërësisht, pa vetë një rinë të në familjen,
pak më nëmë, sa dhe gjojnë i tre, pak më pak, edhe mësë i përshift kejtë, mësë ngëroni, se mas pak ditve, edhe pak do të vejde qeter. Pra mësë shkoni o blot kuptimin që shti dinob dhët preja në onidash, sot, e mund në shti dinob o onidash të bojmë të lovi. Pa shkoni në atë munirën, matë kulturume, matë civilizume, nga dal, nga dal, qëkë morim, sot dhe të morim, mas ditri ditve, katër ditve, dhët kemi edhe pak dishka me prej, e kështu me rati mëllojmë kejtë, aqë sa, simbolikisht, aqë sa, inshallah me zërë zotit e bojmë mirë. Pra kështu për e thrat në atër, edhe një puni, një këshillë kam, për qeshtjen e rentit. A ti të domi, rrinë njerëz në fazira ati, s'ka i mundur me i shërbi njerëz me kështu edhe zbasku e gjem e kejtë. Mene një fareni pak një kaqore, ju lësën e juve shka u dheshne ati, kur të vinë me safirt ato karikat, në të hunxhën, ndimën e parë afronja, ndimën e parë afronja, atë çka keni më ofru, edhe dëni punë, në të bëhat më me rend, në të bëhat më më shkoni aty, më shkoni me filozofu, më shkoni. Ni informohet kështu ashtu, kështu më një mat but, edhe vini te shtëpia, mos u mezveti, mos e ngreni zonën janë i çetrit, se ajo është vend që hinë dalin njerëzit, aty ka sevap edhe mundet më u bëni gjuna. Aty ka shumë sevap edhe mundet më u bëni gjuna, se njerëzit takohen, sa më mirë, sa më but, sa më qet, që njerëzve tonë që kalojnë hallët. Ato i kanë halët e veta, po tanin se kanë dikan. Kështu tanin se dikush është i prit. Kja është qëllimi jonë. Edhe një herë, Allahu Gjellë Gjellë, në më shirof të gjithë dhe së bashku, lillahi l-Fatiha.